Komuna e Ferizajt ka marrë vendim për largimin e kioskave që kanë vepruar kryesisht në sheshin e qytetit. Drejtori pronës gjeodezis dhe kadastrit Sabri Murseli ka treguar se komuna ka marrë vendim që nga viti 2022, kur është aprovuar plani për menaxhimin e sheshit të qytetit. Kë vendim për largimin e kioskave të vjetra është si rezultat i vendimit të kuvendit komunal qysh në vitin e 2022, për mes të cilit është miratuar plani për menaxhimin e sheshit, njëkohësisht është bërë edhe publikimi i hapësirave ku do të vendosen kioskat e reja. Dhe si rezultat i kësoj, pas arritjes procedurave administrative në fazën finale dhe hapjes së ankondit publik, komuna Ferizajt ka marrë veprime fillestare për lirimin të atyre hapësirave, pastaj të bëjë shpalljen e atyre hapësirave për vendosjen e kioskeve të reja sipas planit të miratuar nga kuvendi komunal i Ferizajt. Përmes këtij plani synohet që sheshi i qytetit të merr krejt pamje tjetër, ndërsa përshitësit ambulant varësisht nga ofertat që prezantojnë në konkursin që pritet të shpallet së shpejti, mund të pajisen me leje nga drejtoria e urbanizmit. Zakonisht çdo plan i ri sjell frikë te ata që shfrytëzojnë ato hapësira, mirë, po ky plan është plan që ka miratuar kuvendi i komunës, është plan i detajuar për sheshin e qytetit, që presim të jep një pomi të re qytetit, në të cilin plan janë planifikuar edhe kioske të janë të një modeli të njëjtë, ku janë përcaktuar hapësirat e sakta, si në qendër të qytetit, në fillim qytetit, në fund shëtitorës, edhe ka pjesa e shkollës Gjon Serici, ka ja pjesa rrugës, ku do të jenë model i veçantë, model të cilin në bostat i plani do t'i pajis me leje drejtoria urbanizme. Po këto persona, këto shfrytëzimin e këtyre në kioskeve e kanë pasur sipas kontratës në shkuar në vitin 2011, kontratë e cila ka skaduar në vitin 2021, dhe që dy vite komuna Ferizajt për shkak të rrethonave të pandemisë nuk i ka penguar që të zhvillojnë aktivitet, është shqetësim nga unë atyre mirë, po prapë voret nëse ata do të shpallën fitus, ligje ka para po që oferta me çmimat lartë të shpallet fitus, në kodër të kriterjat e kanë të qartë, nëse bëjnë ofertën e duhur në konkursin publik që do të publikohet, prapë mund të janë fituese potencial. Të kondër tënë, komuna Ferizajt do të ishte tani mundësi tjera që t'i bëjnë të nëzirën e të armën. Këto kioske kanë qenë të vendosura në shumicën e hapësirave në shesh, ndërsa tani pas largimit po vërehet dukshëm ndryshime.